Banorja e Big Brother VIP 4, Egli Tako u largua nga shtëpia më e famshme në Shqipëri për shkaqe shëndetësore. Danja lexoi një zarf të kuq, ku thuhej se ajo ishte larguar për arsye shëndetësore. Banor, vëllai i madh ka marrë vendimin që konkurrentja Egli Tako për arsye shëndetësore të ndërpresë menjëherë garën. Përpara se të dilte Egli, gjatë një bisede me banorët e tjerë duke ju referuar gjestit u shpreh: "Çdo veprim që i ka rënduar atij unë jam turrur si ujë të tjerëve, dhe ku jam unë tani? Jam shumë e mërzitur. Më vjen inat, më vjen gjyna për veten." Ndërkohë, këngëtari Olsi Bylyku dhe njëkohësisht ish i dashur i ish banores së Big Brother VIP 4, Egli Takos ka realizuar së fundmi një këngë, të cilën fansat mendojnë se e ka bërë për këtë të fundit. "Kjo këngë i kushtohet Eglit 100%", shkruan njëri prej komentuesve në Instagram, e shumë të tjerë komentojnë se kënga i kushtohet asaj. Por Olsi ka zgjedhur që të reagojë lidhur me një koment të një ndjekësi në Instagram. "Pse e shfrytëzon situatën? Hajt se edhe ti një lloj je", shkruan të ndjekësi. "E mirë, na fal. Veç me thuj kur të publikoj ndaj projekt që mos të lidhet me situatën", i shkruan Olsi ndjekësit.